Kjo më halë e kryet qytetit u trazua mëngjesin më e kësaj të djele. Këtu, do dhe dishka e rëndë. Të regojnë edhe këto njolla gjako që kam betur endë në këtë rrugën, të lagjës Kalabria. Ga të shtënat me armë, dy persona mbetën të vdekur, dhe risa, si pas policisë, ajo u shkrep nga i njëti personë. Nga këqyria e vendit e njërës, kryurjes e examinimeve forenzike të diritanishme si dhe veprimeve të para jetimore, policia ka ngritur verzionin e jetimit se kemi të bëjmë me raste vrasis dhe vetvrasis. Me vendin e njërës doli me njëherë edhe prokurori dhe njësit e forenzikës, dërko aty u gjetë në ngëzhoja plumi si dhe një armë me të cilën dishojë të jetë kryur vepra. Prokurori i shtetit në koordinim me policinë janë duke ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore me qëllim të grumbullimit të informatave dhe provave rreth këtij rasti. Klan Kosova, më son se viktimat kishin qenë të martuar, por më pas ishin shkurorzuar. Gruaja punonte në një hotel afër vendit e krimit. të krimit, pronari i cilit nuk deshi të komentoj asgjë për këtë rast tragjik. Ndërsa, buri edhe i cili dyshohet të ketë kryer këtë akt, gjatë luftës ishte pjesë e brigadës 138 Agim Ramadani. Bashkëfitëtarët me antë një postimi në rjetët sociale njoftuan për vdekin e ti, indjeri gëzante edhe statusën e veteranit e luftës.